Ky ligj për cilin sapo Ministrja foli, sigurisht që është i rëndësishëm edhe përmban disa element të nevojshëm që mungonin në bazën ligjore ekzistuese, por përtej këtij ligji, ajo që duhet të nënvizojë është nevoja për të plotësuar këtë bazë edhe si reflektim pas tragjedisë së 26 nëntorit, dhe këtu kam parasysh reflektimin e atyre që deri dje kanë penguar edhe në këtë sallë çka në fakt duhet ishte bërë me kohë, përgjegjësinë penale për të gjithë zinxhirin e ndërtimit, që do thotë dhënien fund të çdo mundësie për t'i larë duart pasi mbushen xhepat me volume të ndërtuara jashtë lejeve të ndërtimit. Ky në fakt është fenomeni më i shëmtuar dhe më i rrezikshëm që e ka shoqëruar Shqipërinë në këto 30 vjet. Në aspektin e sigurisë së ndërtimit, në aspektin e cilësisë së hapësirës urbane dhe patjetër edhe në aspektin e shëmtisë që ka karakterizuar në vijim degradimin e procesit nga leja e ndërtimit tek zbatimi i saj. Ka që vërtet është kjo sa po të bënim një ekspozitë të projekteve që miratohen dhe të projekteve që janë zbatuar në realitet, do kishim dy botë krejt të ndryshme. Ju siguroj se një pjesë e madhe e ndërtesave në Tiranë dhe pa diskutim edhe në qytetet e tjera nuk kanë lidhje fare me lejet e ndërtimit të miratuara. Jo vetëm në aspektin e cilësisë, por në volumin dhe formën e tyre. Nuk kanë lidhje. Nëse do të ishin zbatuar projektet e miratuara nga bashkitë, dhe këtu s'po bëj asnjë diferencim, do të kishim sot, pas 30 vjetësh, qytete shumë më cilësor në pikpamje të urbanistikës dhe të arkitekturës se sa ato që kemi sot. Ajo që ka ndodhur historikisht dhe që ka sjell edhe situatën e papranueshme të pamundësisë për qindra mijëra familje për të zotruar pronën e tyre pasi e blejnë lek më lek nga ndërtuesit, është tejkalimi i të gjithë kornizës së lejes miratuar. Kate shtesë lartë, shtesa anash, pra faktikisht në një masë të patolerueshme rastesh, ajo që nis me miratimin e lejes është një trup që pastaj shfaqet i stërë zmadhuar në realitet nga shkelja e ligjit. Pse nuk ka funksionuar kontrolli mbi ndërtimet e ligjshme në nisje që në fund pastaj janë të palishme. Nuk ka funksionuar sepse nuk mund të funksionojë me sistemin
që është mbrojtur këtu në këtë sallë për vite e vite të tëra, për dekada. Ka qenë një betejë e nisur prej meje qysh në vitet e para në Bashkinë e Tiranës dhe humbur vijimësisht, që nga përpjekja për të ndëshkuar me sanksione të rënda çdo metër katror jashtë lejes, që në këtë parlament aso kohë u kthye në një incentiv për të ndërtuar më shumë, sepse nga gjoba e propozuar për mejen atë kohë me 100% për metrat katror të apartamenteve dhe 150% për metrat katror të dyqaneve, gjë që do frenonte ndërtimin e metrave katror shtesë, sepse do ta bënte praktikisht pa asnjë vlerë ekonomike, u zbrit këtu në të sallë në 4% të kostos për metrat katror të shtëpive dhe 8% kostos për metrat katror të dyqaneve. Tani imagjinoni vetë, shumë thjesht. Ky është incentiv për të ndërtuar pa leje jashtë lejes miratuar. Ky nuk është sankcion, sepse çdo kujt gjë e parë që i shkon mendje është, po çfarë problemi ka që po shtoj metra katror dhe po paguaj 4% të kostos për një apartament apo 8% të kostos për një dyqan. S'ka si problem. Kjo është e para. E dyta, nuk mund të funksionoj kontrolli mbi lejet e ndërtimit nëse nuk ka përgjegjësi të drejtë për drejtë penale për gjithë zinxhirin. Që do të thotë, arkitektët nuk mund të dorëzojnë projektin në letër dhe t'ikim. Arkitektët janë përgjegjës për realizimin e projektit dhe duhet të firmosin në fund kur projekti është realizuar konformitetin e asaj godine që është ngritur me projektin që ata kanë dorëzuar në bashki. Konstruktorët nuk mund të mos mbajnë përgjegjësi penale nëse pasi merret leja në bashki për të ndërtuar një godinë me 5 kate, zhvilluesi i thotë hajde ta bëjmë 8. Dhe konstruktori për të adaptuar kërkesën e zhvilluesit bën një konstruksion për 8 kate. Nuk mundet. Supervizorët, kolaudatorët nuk mundet të supervizojnë dhe të kolaudojnë pa denoncuar ndërtime të cilat dalin nga leja e miratuar. Është e gjitha e palishme dhe shkon deri në kriminale kur familjet që paguajnë për të marrë një apartament apo për të marrë një dyqan nuk marrin dot mbrapsht hipotekën, nuk kanë asnjë kolateral. Marrin strehën apo hapësirën e aktivitetit, por nuk marrin dot pronën, sepse ka vetëm një pengesë që përgjithsisht nuk është kapërcyer dot nga korrupsioni. Firma finale e bashkisë për atë lejen e shfrytëzimit. Tek leja e shfrytëzimit, të gjithë nënpunësit e bashkive janë shumë kujdesshëm, sepse përndryshe i thon burgut hapu në qoftë se miratojnë shfrytëzimin e një godine që nuk ka respektuar lejen e ndërtimit. Sepse faktikisht ajo që ndodhi në Durrës, përtej atyre që thuan dhe sërthuan në propagandën mediatike dhe politike, është historia e godinave që i përkasin kësaj kategorie që po flas unë. Nuk janë shëmbur në Durrës dhe nuk janë dëmtuar në strukturë. Godina që kanë respektuar parametrat e lejes ndërtimit. Janë shëmbur dhe kanë sjell viktima godina që në lejen e ndërtimit janë 3 kate dhe në realitet vajtën 8 kate. Vit pas viti. Shto ujë, shto miell, apo godina që u morën për 5 kat dhe u bën 10 kat. Ato morën jetë njerëzish.
Tani, dhe e treta, nuk mund të funksionojë dot. Jashtë përgjegjësisë penale ky sistem që ka sjell gjyqimin e shtetit në të gjitha rastet ku shteti ka tentuar të marrë masa. Sepse zhvilluesit mbasi kanë shkelur me të 4 gjymtyrët e tyre lejen e ndërtimit dhe janë vënë përpara një kontrolli dhe një vendimi të inspektoriatit përkatës për shëmbjen, kanë vajtur në gjykat dhe faktikisht me gjykat kanë gjynjëzuar shtetin duke marrë edhe legalizimin e palishëm por të urdhëruar nga gjykata të shtesës. Kam parasysh një shembull tipik këtu, shumë pak metra larg nga drejtoria e policisë në Tiranë, një pallat me 4 kate shtesë, për cilin u bë një betejë ligjore mes policisë, inspektoriatit dhe zhvilluesit, dhe në fund policia dhe inspektorati u turpëruan në sallën e gjyqit. Dhe zhvilluesi përqeshi shteti edhe vazhdoi punën. Prandaj, pas këtij ligji, ne duhet të kalojmë normat e reja në kodin penal që ngarkojnë me përgjegjësi të drejtë për drejtë të gjithë zinxhirin, në mënyrë që t'i bëhet shumë e qartë arkitektit që në momentin kur zhvilluesi cënon veprën e tij, sepse është autori arkitekti, ai nuk mund të bashkëpunojë më me zhvilluesin, por duhet të sinjalizojë shtetin, siç prezumohet se duhet ndodhë në gjithë botën, po natyrisht këto gjëra nuk imagjinohen në Gjermani apo në Francë. Po kështu konstruktori, po kështu kolaudatori dhe supervizori. Dhe pa diskutim dhe zhvilluesi. Dhe nuk mundet dot që gjykatës të lihet diskrecioni që të fillojë të hyjë në tematikën jo po a është e rrezikshme apo s'është e rrezikshme shtesa. Shtesa e rrezikshme pa rrezikshme është shkelje e ligjit. Dhe është një shkelje e ligjit që sjell e para cënimin e sigurisë juridike të pronës atyre që e kanë bler atë godin. E dyta sjell përfitim të palishëm ekonomik dhe financiar në kurriz të qytetarëve. Prandaj, ky aspekt është i domosdoshëm për të plotësuar këtë kornizë dhe në fund nuk mundet dot që sistemi ta mbrojë ndërtuesin që zhvillon jashtë lejes ndërtimit dhe shet metra katror të palishme, duke vendosur në ligj një konfuzion total mbi çfarë duhet bërë me të ndërtesë. Nuk mund të ketë ndërtesa që janë gjysmë të ligjshme, gjysmë të palishme. Në momentin kur ti ke marrë leje për të bërë 5 kata dhe ti bën 6, ndërtesa është e gjitha e palishme. Nuk mund të jetë që të prishet kati i 6. Jo, nuk prishet kati i 6, sepse të prishet katën e 6 do të thotë të hysh në një histori që nga ripamja ekonomike, nga ripamja inxhinierike, nga ripamja e kohës, e stër mundon shtetin, ndërkohë që ndërtuesi nuk hyn asnjë gjë më këmbë. Edhe në rastin kur prezumojmë se kjo mund ndodh, por gjithë historia e procedimeve gjyqësore ka treguar se kjo nuk ndodh, sepse KÇK-ja asnjëherë nuk e ka lejuar këtë gjë. Përkundrazi, KÇK-ja gjithmonë e ka gjyqëzuar shtetin dhe ka favorizuar ndërtuesin. Prandaj,
ajo çka duhet bërë taksative është që çdo volum i ndërtuar për qëllim fitimi, pra flasim për banesa, për godina, në shumë njësi, flasim për shtëpitë e njerëzve në fshat, duhet ose shëmbur, ose sekuestruar për qëllime sociale. Nuk mund të jetë më pronë e atyre që e kanë ndërtuar. Dhe vetëm mbyllja e këtij cikli do të bëjë që më në fund në Shqipëri ne të kemi ndërtime që janë në përputhje me ligjin dhe me të gjitha normat e planifikimit dhe me të gjitha normat e ndërtimit. I rroft këtij parlamenti që 3 dekada me radhë ka kaluar ligje për planifikimin urban, për zhvillimin e territorit, për kontrollin e territorit, i rroft i shteti që 3 dekada me radhë ka vijuar të bëjë luftra për të vënë në kontroll territorin, kur në fund ditës ata cilët janë problemi kryesor, që janë ata që ndërtojnë për qëllim fitimi, kanë përfituar në mënyrë marrë mundse në kuris të gjithëve, duke cënuar hapësirën urbane, duke cënuar cilësinë e jetës komunitetit, sepse tjetër cilësi jete ka në një zonë ku ndërtohet si pas normat planifikimit dhe tjetër cilësi jete ka në një zonë ku ndërtohet jashtë normat planifikimit. Sot, me drejt, shumë kush qahet për transformimin maramëndës të hapësirave të parkimeve në godina në dyqane. Dhe për ato shkallët që shkojnë poshtë, duke e kthyer parkimin dyqan, por dhe duke cënuar sigurin e godinës. Për kthimin e kadrët para të pallatet vjetra në njësi tregtare. Ama nëse sot është shumë vonë për t'i kthyer të gjitha në gjendjen e mbarshme, sot është koha për të mos lejuar që këto fenomenet vazhdojnë të mbijetojnë edhe pas asaj tragjedie. Kështu që të gjithë janë të mirë kuptuar, edhe të falur, që ta harrojnë 26 nëntorin, që t'i harrojnë 51 viktima, që t'i harrojnë 1000 plagosur, ne jo, me asnjë çmim. Le të çojnë gjithë ndërtuesit e Shqipërisë bëhen bashkë, edhe le të armiqësohen me ne dhe le të bëjnë çfarë duan. Nuk kanë për të pasur më asnjë fleksibilitet dhe nuk duhet të kenë më asnjë fleksibilitet dhe nuk do kenë. Nga kjo shumicë qeverisë dhe shpresoj edhe nga tjerët që janë këtu, sepse kjo nuk ka të bëjë me politikën majtas djathtas. Kjo ka të bëjë me diçka fare elementare për integritetin e shtetit. Prandaj e mora fjalën për ta bërë të qartë për publikun që masat tona ligjore lidhur me çfarë duhet ta pasojë si mësim për të ardhmen 26 nëntorin nuk ndalen tek ky ligj që po miratojmë sot, që është i nevojshëm dhe që ka shumë elementë që ishin të munguar në legjislacion. Dhe që është i kotë në rast se ne nuk e plotësojmë me masat penale për të gjithë zinxhirin e ndërtimit. Dhe në rast se ne nuk e vendosim mirë me vot këtu dhe me vull në fletorën e legjislacionit shqiptar që çdo godin për cilën merret leje ndërtimi dhe kur leja e ndërtimit shkelet, shëmbet ose sekuestrohet. Nuk mund ta gëzojë ai që e ka ndërtuar. Dhe pa diskutim, pastaj sanksionet për ndërtimet individuale pa leje nuk diskutohet. Po kjo është pjesa, le të themi, e nevojshme, por
hipokrite e gjithë këti procesi në rast se nuk goditen në rast parë ata që janë përfituesit më të mëdhenj nga shkeljet. Se në fundit një individ që ndërton një shtëpi në periferi apo në fshat dhe shkel lejen në funksion të thjesht nuk e di se cilës pjesë të interesit apo dëshirës për të pas më shumë se sa që është dhënë leja. Por jo për të fituar në kuriz të tjerëve. Ndërkohë që një individ që shkel lejen për të fituar në kuriz të të gjithëve, pa harruar dhe kurrizin e fëmijëve që rriten në atë komunitet, të cilëve ju ngushton hapësirat dhe rrugët e frymëmarrjes, nuk mundet më të amnistohet në Republikën e Shqipërisë. Ajo kategori ka qenë një kategori e mbrojtur në mënyrë të verbër dhe të vazhdueshme nga pafësia për të bërë shtet, patjetër, nga padituria për si mund të përballej, por natyrisht edhe nga shkelja e syrit ndaj asaj kategorie. Kështu që duke i respektuar patjetër të gjithë ata që investojnë dhe ndërtojnë sepse krijojnë të mira për familjet, për biznesin, për ekonominë, duhet i japim një mesazh shumë të qartë që kufiri është i pakapërcyeshëm mes shtetit dhe atyre, mes interesit publik dhe interesit privat. Dhe atë kufi e përcakton ligji, e përcaktojnë planet, master planet, planet ndajuara dhe dokumentat zyrtare të lejeve të ndërtimit. Faleminderit.